Brenda kësaj jave në vend pritet një tjetër sasi e konsiderueshme vaksinash, lajmin e dha kryeminist Edi Rama nga Pogradeci, ku ndodhej i shoqëruar nga ministra Mana Seliu për të inspektuar procesin e vaksinimit. Jemi duke ecur me ritme shumë të larta, në radhë par fal një organizimi realisht shumë efikas dhe pa tjetër edhe koordinimit shumë të mirë që bëhet që nga Ministria e Shëndetësisë nën mbikëqyrjen e ministres deri tek qendra më e largët shëndetësore, po ashtu edhe aplikimet online për vaksinim në portalin i Albania po funksionojnë më së miri. Përfitoj nga rasti që ju bëj thirrje qytetarëve që ti referohen portalit i Albania për çfarëdo rasti kur kanë nevojë të drejtohen aty për të regjistruar për vaksinimin dhe mendojnë se nuk po i njofton mjeku i familjes. Këtë javë vinë sasira të tjera të konsiderueshme vaksinash, javë mundësi të vazhdojmë të vaksinojmë masivisht dhe po ashtu duke garantuar që sa po vjen afati i dozës dytë, vaksinat janë në dispozicion. Po këtë javë do të kemi edhe një lajm tjetër për një tjetër dozë të konsiderueshme vaksinash të tjera. Ndër të tjera, Rama tha se askush nuk do mbetet po vaksinuar, ndërsa holli sërish akuzën e grumbullimit të opozitës.